Pas përfundimit të romancës së shumë përfolur me Romeo Veshajn, Heidi Baçi duket se ka vendosur të mbyll përfundimisht kapitullin dhe të fokusohet vetëm tek vetja dhe karriera. Ish banore e shtëpisë më të famshme në Shqipëri u shfaq së fundmi në një panajir ku dha një intervistë të shkurtër, por nuk mundi të shpëtonte pyetjeve lidhur me ish partnerin e saj. Gazetari e pyeti Heidi për deklaratën e fundit të Romeos, i cili përkufizoi lidhjen e tyre si një histori tremujore dhe tregoi se ndarja kishte ardhur si pasojë e perspektivave të ndryshme për jetën. Megjithatë, Heidi zgjodhi të mos hynte në detaje dhe ta mbyllte menjëherë këtë diskutim. O Zot, nuk dua fare ta komentoj, u shpreh ajo shkurt duke lënë të kuptohet se nuk dëshiron të jap më hapësirë historisë së tyre. E buzëqeshur dhe e qetë, Heidi tregoi se aktualisht prioriteti i saj kryesor janë projektet profesionale dhe zhvillimi personal. E pyetur nëse ka një dashuri të re në jetën e saj, ajo bëri të qartë se për momentin nuk është e fokusuar te marrëdhëniet romantike, por tek marrëdhëniet profesionale. Me sa duket, Heidi Baçi po shijon një fazë të re të jetës së saj, larg dramave dhe vëmendjeve mbi jetën private, duke zgjedhur të mbajë çdo detaj personal larg syrit të publikut. Na duhet të kujtojmë se Heidi Baçi, për sa kohë ishte brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, krijoi një fanbase shumë të madh fancash, të cilët e donin Heidin për sinqeritetin dhe mënyrën e drejtë për drejtë të komunikimit që ajo kishte. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar. Faleminderit.